Ne kemi nevoj, ne kemi nevoj në rallë parë që qeveria të vit, ullet, në atrasin të rjez dhe të kuptoj, sepse ne kemi shkurtuar 20-30% fuqisë punëtore. Kjo është aja. Pse po shkurtoni? Sepse më shumë se sa pagat e ulta, qeverin duhet ta shqetësojnë sepse bizneset po shkurtojnë njerëzit, po shkurtojnë punojësit e tyre. Cili është ai biznesmen që donë të shkurtojnë punojësit? Së dyti duhet kuptoj, qeveria duhet ullet, kemi nevoj që ullet me ne, dhe të kuptoj se në qovë se vjetë kemi eksportuar 10, si vjetë kemi eksportuar 10, dhe më thamë eksportuam 7, dhe si vjetë mund shkojmë edhe 5. Këto janë gjëra themelore me cilat duhet të ullet dhe të merë qeveria. Pastaj fillojmë e flasim edhe për pagat, edhe për kualifikimin, se jemi duke folur për buzkuqë, për kualifikimin e punojësve, që ne bizneset të paguajmë për kualifikimin e punojësve që se dina kanë për t'i pas në hera, s'kanë për t'i pas ato punojës, sepse e thamë, studentët e mjekësis e bën të qartë që ne do ikim jashtë shtetit, nuk rrim këtu dhe do ikim duke u kualifikuar me taksat ulta, jo duke e paguar ne kualifikimin. Imagjino tani këto nxënësit e shkollave të mesme që ne duhet i paguim për të mos i marr kur. Pra unë duhet paguaj për ca shkolla që s'kan për të marr kur, s'kan për të pas kur kthim mbrapsht nga ato shkolla profesionale.